Aeroporti Ndërkombëtar King Fahd, Arabia Saudite. Me një sipërfaqe përafërsisht 776 km katror, ai është aeroporti më i madh në Arabinë Saudite dhe mban gjithashtu titullin si aeroporti më i madh në botë. Ai ndodhet në Damam, provinca lindore e Arabisë Saudite, një zonë kjo që është dukshëm më e madhe se shumë qytete përreth dhe e njohur për rëndësinë e saj në sektorin e industrisë së naftës. Ai u hap për udhëtarët në vitin 1999 dhe është qendra kryesore e kompanive më të mëdha ajrore të vendeve të Golfit. Aeroporti ka një terminal modern me një gamë të gjerë shërbimesh dhe dy pista paralele, të cilat mundësojnë operimin me kapacitet të lartë. Terminali ofron një shumëllojshmëri dyqanesh, restorantesh dhe duty free shops. Një vëmendje e veçantë me hapësira të dedikuara i kushtohet klientëve premium, vendas dhe ndërkombëtar. Ashtu si në të gjitha aeroportet në Arabinë Saudite, është e rëndësishme të jeni të kujdesshëm dhe të respektoni zakonet dhe traditat lokale.